Të ndëruar të lëshkues, për shëndetje, ky është edicioni informativ në televizionin Kanal 7. Qytetar, aktivistë dhe operatorë turistik kanë protestuar në qendër të përmetit kundër kërkimeve për naftë dhe gaz natyror që po kryen nga kompania Shell në luginën e Vjosës dhe Dishnicës. Banorët shprehen se këto shpime janë të kundralishme, ndërsa kanë paralajmëruar protesta në ditët në vijim. Qytetar, aktivistë dhe operator turistik kanë protestuar në qendër të përmetit kundër kërkimeve për naftë dhe gaz natyror që po kryhen në luginën e Vjosës dhe Dishnicës. Qytetarët konfirmojnë se kërkimet kanë përfunduar dhe ato janë kryer me shpërthim të kontrolluar, ndërsa janë shprehur se askush nuk është vendosur në dijenim mbi këto kërkime. Qielli ka ardhur në një natyrë pristinë, siç është lugina e Vjosës, nëpërmjet një kontrate që ka bërë me qeverinë. Si shtash edhe njërë, zotja di se ku shkot, ka bërë me qeverin shqiptare, dhe ky është problemi më i madh për ne banorët, se nuk kemi pyetur. Kanë ardhur disa herë kështu si... Janë bërë dëgjesa. Dëgjesa, por nuk janë për zënë, në kërcyr janë për zënë. Në kërcyr janë për zënë. Zero pozitive. Ne i kërkojmë dhe pushtetit vendor, gjithashtu dhe përfaqësuesit tanë në parlament, që të kenë dhe ata një prononcim, se ku qëndrojnë. Ne duhet të dim sepse cila ata janë. Ne kemi kohë që si sektori privat, ashtu dhe sektori publik, po investojmë në përmet dhe me fokusuar tek turizmi. Duhet të dim cila është strategia e shtetit shqiptar. A do e kalojnë hidrokarburëve, industrisë hidrokarburëve, apo industrisë së turizmi. Kështu që kërkoj gjithë qytetarëve të sensibilizohen, sepse është vërtet një fenomen që do ketë një efekt negativ për të gjithë, që na banori më i thjesht deri biznesi më i madh. Që na momenti që po bëhen shpime, po kërkohen në përmet, numri turistëve do bjerë, sepse askush nuk kërkon ose dëshiron të vinë në përmet. Vetëm thjesht është perceptimi që ata krijojnë. Pastaj do kalojmë në fazën tjetër të shpimit, që na momenti që do ketë vetëm një pusë shpimi, vlera e banesave, e pronave të qytetarve të përmetit do bjerë. Do kalojmë në fazën tjetër, në qovë se ata do gjejnë naftë, i besoj vërtet që ata në qovë se do të gjejnë, ato do të nëzirin, sepse investimi nuk do të abin kotë. Dhe në qovë se do të nëzirin, përmeti ka mërë fundë. Faktin që është bërë një publicitet për nëzitjen e turizmit në këto 4 vjetë, dhe më thënë, është bërë një loj ftese e jo drejt për drejt, të vini në përmet të investoni. Ne kemi ardhur në përmet, kemi investuar, kemi krijuar vende pune për të gjithë qytetarët. Kurse me nxjerrjen e naftës do shkrim vendet e punës dhe qytetarët nuk do përfitojnë dot asgjë. Doa të bëja pak dritë në këtë pjesën e përfitimit, sepse ndoshta dikush mund të mendojë, ok, do ketë naftë në përmet dhe ne do pasurohemi. Të dini një gjë që e gjitha nafta që do nxjerrët në qytetin e përmetit, në qoftë se do ketë, dhe pse na është na është thënë që do ketë na ka naftë sipas analizave që Shelli ka bërë me një takim që kemi patur dje, e gjitha kjo naftë do shkojë jashtë shtetit, si me përpunim dhe si për pjesën e fitimit. Në qytetin e përmetit nuk do mbetet asgjë. Ja. Po vazhdoi, kjo do jetë keq edhe për neve, edhe për atë si kompani. Neve kemi marrë një rrugë po pas 15 vjeçare që jemi drejt turizmit. Tani po ta hedhim dëmën 15 vjetë tani të marrim një drejtim tjetër, kjo nuk bëhet. Jeta jonë është e krijuar vetëm me turizmin, vetëm me natyrën, im dashamirës të natyrës. Aktivistët konfirmuan se protesta do të përshkallëzohet edhe në ditët në vijim, ndërkohë që 10 qytetarë janë bashkuar në shkrimit të peticionit që ndalon ndërhyrjen për naftë në luginën e Vjosës. Deri më tani, kryeministri Edi Rama ka dhënë statusin e mbrojtur, por kjo nuk e mbron atë nga kërkimi i naftës, hidrocentraleve, aeroporteve dhe zhvillimi i vendpushimeve të mëdha turistike, të cilat janë duke kërcënuar ekosistemin e tij unik. Qeveria Rama nënshkroi një kontrat me Shell në vitin 2018 për 40 milion euro. Nëse nafta gjendet, Shell do të jetë në gjendje të shfrytëzoj zonën për 25 vjet. Blerja e votës në zgjedhjet e 25 prillit ishte një nga problematikat më të diskutuara gjatë kësaj fushate elektorale. Banorët e Gjirokastrës ndajnë opinione të ndryshme lidhur mbi këtë fenomen, ndërsa kryeministri Rama ka pohuar se të gjitha ato që u cilësuan krime zgjedhore do të hetohen nga SPAK. Blerja e votës në zgjedhjet e 25 prillit ishte një nga problematikat më të diskutuara gjatë fushatës elektorale, por edhe pas zgjedhjeve. Përveç deklaratave të kandidatëve për deputet të subjekteve politike të ndryshme, pati edhe nga ata qytetarë që dolën me video incizime ku deklaronin shitjen e votës.
Në lidhje me këtë çështje, qytetarët e Gjirokastrës kanë mendime të ndryshme. Disa prej tyre shprehen se ka patur shitberje votash. Po dha votë popull. Ah, se dhe një. Po partitë e tjera po, po jo na jo. Për mendimin tim se besoj të ketë pasur blerje votash, ndodhi dhe vrasje, dhe kështu që njerëzit do të rroqen, siç edhe frika në vetë. Blerje votash, mos. E mora vesh, nuk ka pasur, jo, nuk ka pasur. Tani raste sporadike dhe mund të ketë, dhe mund të ketë pasur. Po si na hemo ka patur, siç ka patur. Nga të gjitha subjektet politike po flasim. Dëgjon atë tër ka patur me përjashtim të LSI-s. Po të kishte patur blerje vota në LSI, do kishte fituar dhe deputeti i LSI-s. Tani se shton të majtët, le të flasin që s'kemi blerë. Janë fakte reale që kanë blerë në zhulat, sidomos në zhulat kanë blerë masivisht vota. Në fshatin tuaj? Po. Kjo është më së vërtet. Na di palët. Ndërsa të tjerë kanë mohuar këtë fakt edhe pse qarkulluan edhe prova konkrete si video ku deklarohej shitblerja e votës. Në asnjë mënyrë. Jo, jo. Në asnjë, s'ka. Absolutisht jo. Kish mendimi ti, mund të themi jo. Kryeministri Rama pohoi se të gjitha ato që u cilësuan krime zgjedhore gjatë fushatës elektorale, por edhe me blerjen e votave, do të hetohen nga spak në vijim për të zbardhur të vërtetën e këtyre ngjarjeve. Mungesa e një tregu me standarde bashkohore në qytetin e Gjirokastrës detyron tregtarët të tregtojnë produktet e fruta perimeve në kushte të papërshtatshme duke u ekspozuar në rrugë midis pluhurit apo temperaturave tepër të larta. Mungesa e një tregu të mirëfillt për tregtimin e produkteve ushqimore të fshatit si dhe fruta perimeve i detyron tregtarët dhe banorët e zonave rurale që t'i ekspozojnë prodhimet e tyre në rrugë jashtë parametrave higjienosanitare. Kushtet në të cilat tregtohen produktet ushqimore në qytetin e Gjirokastrës janë jashtë parametrave higjienosanitare, duke u ekspozuar në rrugë midis pluhurit dhe ndotjeve të ndryshme. Në një vëzhgim të bërë me kamerën tonë kemi konstatuar se produktet ushqimore, kryesisht produktet e fshatit si dhe fruta perimet, tregtohen në rrugë. Mungesa e një tregu dhe kushteve minimale i detyron tregtarët dhe banorët e zonave rurale t'i ekspozojnë përshitje këto produkte në kushte të papërshtatshme. Tregtimi i produkteve ushqimore në të tilla kushte rrit rrezikun për shëndetin e konsumatorit, e ndërsa në një kohë pandemie, situata bëhet më alarmante. Instituti për studime ekonomike ndërkombëtare i Vienës për llogaritë se nga viti 2010 deri në vitin 2019 janë larguar nga Shqipëria në emigracion rreth 499.000 persona. Ky raport i fundit për emigracionin ishte neto për gjithë Ballkanin. Instituti për studime ekonomike ndërkombëtare i Vienës për llogaritë se nga viti 2010 deri në vitin 2019 janë larguar nga Shqipëria në emigracion rreth 499.000 persona në një raport të fundit për migracionin neto të Ballkanit Perëndimor. Ekspertët i morën të dhënat nga Eurostat për Vendet e Bashkimit Evropian dhe nga vende jo anëtare të BE. Numri i emigrantëve për Shqipërinë u përllogarit nëpërmjet autorizimeve për lejet e qëndrimit të lëshuara për herë të parë nga këto vende. 56% e lejeve janë dhënë për arsye familjare, 17.5% për punë dhe pjesa e mbetur raportohet për arsye të tjera ose studimi. Shqipëria rezultoi me numrin më të lartë e migrantëve në krahasim me Serbinë, Malinezi, Bosnjën, Maqedoninë apo Kosovën. Si faktor themelor, ekspertët e Vienës evidentojnë nivelin e lartë të varfërisë, fenomen që shpjegon flukset e larta të emigracionit sidomos në Shqipëri dhe Kosovë. Të dyja këto shtete janë dy vendet me nivelin më të ulët të ardhurave për frymë në rajon dhe me nivelet më të larta të varfërisë sipas Bankës Botërore, e përjedhoi kanë edhe flukset më të larta të emigrimit. Një faktor tjetër janë rjetet e diasporës, të cilat ofrojnë informacion dhe burime që lehtësojnë emigrimin. Skemat lehtësuese që vendet perëndimore si Gjermania kanë krijuar për thithjen e krahut të punës janë një tjetër faktor. Në Malinezi, emigracioni dekadës së fundit është i pari popullsisë re në moshë. Për të rinjtë e këtij shteti janë lëshuar rreth 20.000 leje pune gjatë periudhës 2010-2019, shprehen ekspertët e Vienës. Shumica e lejeve të punës janë të natyrës sezonale për punë, ndërtim, turizëm apo tregti. Në Serbi, profili i emigracionit tregon për largim të personave mbi të 30-tat, kryesisht për qëllim e punësimi. Në Shqipëri, ndryshe nga vendet e tjera të rajonit, ka emigrim të gjitha moshave, por është shumë më i theksuar në mesin e grupeve më të reja. Shqipëria përjeton emigracion neto për të gjitha grup moshas. Edhe në Bosnjë emigracioni ka përfshirë të gjithë grup moshat e popullsisë, por është më i dukshëm tek të rinjtë. Papunësia e lartë e të rinjve, ribashkimet me familjet dhe arsimi shpjegojnë arsyet për emigrimin në masë të rinjve. Shkalla e papunësisë në grup moshat e reja, 15 deri 19 vjeç apo 20 deri 24 në vendet e Ballkanit, është shumë herë më e lartë se ato nga më të vjetrat. Llogaritët tregojnë se në Bosnjë, Serbi, Shqipëri, Kosovë, të rinjtë kishin gjasa të ishin të papunë 2-3 herë më shumë se moshat më të vjetra.
Pedagogët, por edhe studentët e cilët kërkojnë të rrisin kërkimin shkencor cilësor tashmë mund ta kryejnë atë nëpërmjet librarisë digjitale, e cila mundëson hulumtime në fusha të ndryshme të materialave apo disiplinat që ata preferojnë. Nëpërmjet projektit LinkScore shpall konkursin kombëtar të punimeve shkencore për fushat arsim dhe leadership, sipërmarrje dhe ekonomi, turizëm kulturor dhe ekoturizëm. LinkScore ka mundësuar për universitet publike, qasje në një nga librari digjitale më të mëdha në botë. U mundëson studentëve, stafit pedagogjik dhe hulumtuesve në fusha të ndryshme, materiale në disiplina dhe fushat e tyre të interesit. Për të nxitur kërkimin shkencor, cilësor, si dhe përdorimin e librarisë digjitale, LinkScore ka ndërmarrë iniciativën për të zhvilluar konkursin kombëtar të punimeve kërkimore. Kuadër të projektit LinkScore, Fondacioni Shqiptar-Amerikan për Zhvillim ka financuar një konkurs kombëtar për punime kërkimore. Është një konkurs që ka të bëjë për të ndihmuar studentët të zhvillojnë dijet e tyre. Mund të aplikojë çdo student i institucioneve arsimore të cilat janë partner me LinkScore, siç është dhe Universiteti i Gjirokastrës. Përsa i përket projektit, punët kërkimore kanë disa kritere bazë të cilat çdo student mund të gjejë te website-i i LinkScore. Gjithashtu janë të publikuara pothuajse në të gjitha rrjetet sociale, si të LinkScore ashtu edhe të universiteteve përkatëse. Pjesëmarrësit duhet të jenë studentë të universiteteve përkatëse, Universitetit të Gjirokastrës ose universiteteve partnerë që janë në projektin LinkScore. Projekti LinkScore ka filluar implementimin në Universitetin e Gjirokastrës, është shuar marrëveshje bashkëpunimi që në shkurt të 2020-s. Implementimi ka filluar në qershor të 2020-s dhe vazhdon ende. Është një projekt që ka zgjatje 4 vjet dhe të synohet që vetë universiteti ta mbajë si zyrë dhe ta përdori si proces. LinkScore i vetë synon vetë përmirësimin e cilësisë në arsimin e lartë, o ka dy komponente kryesore, të cilat janë korrigjimi automatizuar i provimeve nëpërmjet një anë teknologjie që është shkurton shumë kohën e korrigjimit të provimeve dhe zeron ankesat e studentëve për sa i përket korrigjimit. Gjithashtu një komponent tjetër janë dhe librat e përkryer në fushën e ekonomisë për momentin, po që do përkthen dhe libra në fushën e edukimit. Për momentin janë përkryer 5 libra në fushën e ekonomisë. Njëri prej tyre tashmë përdoret si tekst bazë në Universitetin e Gjirokastrës dhe po përpiqet të përdoren edhe katër tekstet e tjera si tekste bazë për të përmirësuar kurrikulat e studimit. Mundësia tjetër është që do marrë një certifikat që tregon pjesëmarrjen në këtë konkurs. Gjithashtu ky është një konkurs shumë i mirë për çdo student për të parë aftësitë e tyre dhe për të mësuar se si mund të zhvillojë një punë kërkimore dhe se si mund të kërkojë materiale në internet. Janë 3 çmime, çmimi i parë 30.000 lekë reja, çmimi i dytë 15.000 lekë reja dhe çmimi i tretë 1.000 lekë reja. 10.000 lekë reja. E rëndësishme për mua nuk është ajo vlera monetare që do marrim, por është dijet dhe eksperjenca që do kem për vazhdimësinë e tyre. Afati fundit është data 10 qershor. Për momentin nga Universiteti i Gjirokastrës është treguar interes. Një prej studentëve tashmë ka kontaktuar me mua, duke qenë se edhe platforma gjestore akoma nuk është gati për Universitetin e Gjirokastrës, ish mundësuar aksesimin në këtë platformë nëpërmjet një rrugë tjetër. Është një komision i ngritur me pedagog, me staf akademik nga të tëra universitetet e Shqipërisë, profesionistë si të fushës ashtu dhe jashtë saj, për të bërë vlerësimin e punës kërkimore për secilin student. Dhe kjo do jetë, besoj, është diçka shumë pozitive si për universitetin ashtu dhe për studentët. Të gjitha punimet të dorëzuara do të vlerësohen dhe nëpërmjet sistemit për identifikimin e plagjaturës. Pjesëmarrja në këtë konkurs është e hapur vetëm për studentët që ndjekin aktualisht një program studimi në një nga universitetet partnere të LinkScore. Çmimi përfituesit: vendi i parë 30.000 lekë, vendi i dytë 15.000 lekë dhe tre vendet e treta 10.000 lekë. Afati dorëzimit fillon nga 26 prill deri në 10 qershor. Me zhvillimet më të fundit e ekonomike në rang republike, ju njek bloku në dhijim. Qeveria ka ndryshuar për herë të tretë buxhetin e shtetit brenda 4 muajve të parë të vitit, duke i rritur vetes portofolin për të kryer shpenzime nga fondi rezervë i buxhetit me 20 milion dollar më shumë nga sa kishte planifikuar fillimisht, ndërsa bëhet me dije se fondet do të përdoren për blerjen e vaksinës ruse. Të gjitha ndryshimet në tabelat e buxhetit me aktet normative të këtij viti kanë patur si qëllim ndryshimin e fondeve të emergjencës herën e parë për zgjedhjet e 25 prillit dhe në dy rastet e fundit për të mundësuar blerjen e vaksinave anti-COVID-19. Me aktin normativ të fundit, buxheti i shtetit arrin në total 5.98 miliard dollar, ndërsa fondi rezervë kap vlerën e 70 milion dollarëve nga 50 milion që projektohej fillimisht.
Për fondet e shtuara, Ministria e Financave dhe Ekonomisë pret një rritje të arkëtimeve nga taksat në zërin e sigurimeve shoqërore me 8 milion dollar më shumë. 6 milion dollar plus pritet të vinë edhe nga tatimet mbi fitimin e bizneseve, 4 milion nga aksizat dhe 2 milion nga tatimi i pagave. Në ndryshimet e fundit të buxhetit, qeveria ka mbajtur të njëjtat projeksione si për rritjen ekonomike, ashtu edhe për nivelin e deficitit dhe borxhit publik. Rënja e prodhimit të energjisë elektrike gjatë vitit 2020 ka detyruar Shqipërinë të shpenzoj më shumë për të bler jashtë me qëllim për mbushjen e nevojave të konsumit. Si pas raportit të endit regulator për vitin 2020, numëri më i madh i ankesave nga qytetarët kanë të bëjnë me mbi faturimet. Shqipëria shënoi gjatë vitit 2020 nivelin më të ulët të prodhimit të energjisë sipas raportit të publikuar nga ERE. Ky institucion evidenton se vendi ynë gjatë vitit të kaluar u detyrua të blejë energji jashtë vendit duke shënuar nivele të larta të shpenzimeve në këtë drejtim. Raporti evidenton se numri më i madh i ankesave për furnizimin me energji elektrike gjatë vitit 2020 lidhet me mbifaturimet, ndërkohë që ende nuk ka një sistem të saktë informimi për numrin e klientëve që janë ankuar për emërtimin energji e pamatur, problem ky që vazhdon që prej vitit 2008-2011. ERE gjithashtu kërkon vijimin e punës për krijimin e një tregu elektrik të përbashkët me Kosovën. Në raport thuhet se ky lloj tregu do të përmirësojë situatën energjike në vend, si dhe do të çojë në uljen e çmimit të energjisë elektrike. Një treta e tenderave publik për vitin 2020 janë kryer pa konkurim, po me një ofertues të vetëm në shkelje të legjislacionit. Në këtë konkluzion, bërin kontrolli i lartë i shtetit pas auditimit të procedurave të prokurimit publik për vitin e kaluar, e kryer nga Agjencia e Prokurimit Publik dhe Komisioni i Prokurimit Publik. Nga analiza konstatohet se për vitin 2019 janë zhvilluar 5.049 procedura prokurimi, për të cilat ishte vënë në dispozicion fondi limit prej 90 miliard lek ose 900 milion dollar. Nga këto procedura, 33% e tyre ose 1.682 raste janë zhvilluar me një ofertues, ku në numër të konsideruar shkon në 1.097 dhe janë pikërisht prokurimet për furnizimin me maldra, duke shfaqur problematika në shkallën e ulët të konkurencës dhe përpasoi në efektivitetin, eficiencën dhe ekonomicitetin e përdorimit të fondeve publike. Nga ana tjetër, KLSH konstaton një përqendrim të madh të procedurave të prokurimit në institucione dhe ente publike, pasi 10 autoritete kontraktore nga 291 gjithsej janë prokuruar 96% të vlerës totale të fondit limit. Kanë prokuruar 10-26% të fondit limit gjithsej Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, 26% Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit, 13% Alp Control SHA, 11% operatori shpërndarjes energjisë elektrike. Konstatohet se në përgjithësi, këto prokurime i përkasin fushave të shërbimit shëndetësor, të energjisë elektrike si dhe menaxhimit të trafikut ajror. Të nderuar teleshikues, kemi arru në fund të këti edicioni informativ, unë ju falenderoj për vëmëndjen tuaj, bashkë miru të atkofshim edicionet e radhës.